Rikthehemi në studio, do të diskutoj për ato që përcollëm në nisje të këtij edicioni informativ me Arben Meçën. Janë disa çështje të cilat ne sapo përcollëm dhe materialet, mirë se erdhët. Meçë, janë disa çështje në fakt, por duket se ka një fill që i kap dhe i bashkon të treja, pra Komisioni për Dezinformimin, me cilin në pikën fillestare të ti kemi rastisur bashkë, kur është njoftuar edhe kërkuar si nisëm nga kryeministri, po ndërkohë dezinformimi duket se është problem. Ne nisëm hapësirën informative me një lajm të qarkulluar dje që u përgënjeshtrua nga SPAKU sot për një hap të ri të hetimeve për çështjen e inceneratorit të Tiranës. Tani informacioni u përhap, doli i rrem sipas reagimit të SPAKU-t, ama çfarë analize bëhet këtu? Kush mban përgjegjësi? Duke qenë se po flasim për dezinformimin. Shiko, ka një gjë që në perceptim ne duhet tashmë të ecim sinkron me kohën, në perceptim. Strukturat tona të armatosura janë pjesë e strukturave të NATO-s në mënyrë fizike dhe të dukshme. Dhe në luftën në përmjet të gjithë të instrumentave mediatik, jemi në gjendje të perceptojmë si njerës që kanë pushkë, raketa, pistoleta në dorë dhe vrasin njëri tjetrin, dhe këtu jemi në gjendje të perceptojmë dhe armikun dhe kundërshtarin, dhe kur ne integrojmë në këto struktura ushtarake, askush për nesh nuk ngre pretendimin për këto struktura ushtarake nëse cënojnë dhe nuk cënojnë, nëse mbrojnë interesa, nuk mbrojnë interesa. Pse? Sepse perceptimi jonë për këtë filozofi të luftës, pra për këtë tipologji lufte, është i cilë që ne dhe përgjigjemi me atë formë, me angazhim të strukturave tona njerëzore ushtarake. Tani ka 50 e fundit mirëposhtashme, ku bota është futur në një filozofi tjetër të luftës. Të luftës. Dhe kjo filozofi lufte është bërë çështje serioze në të gjithë shtetet tona aleate. Dhe krahas integrimit në këtë proces lufte tashmë të shpallur, që është ushtarake, strukturat aleate tona kanë filluar të strukturojnë dhe një korridor shumë të rëndësishëm të luftës që është lufta kibernetike. Lufta kibernetike që çuditërisht është nga më të rrezikshme në kohën që kemi sot, sepse operon me instrumenta psikologjik dhe me psikologjinë e turmës drejt për drejt, duke sjell efekte serioze në çdo ambient ku ajo vepron. Në këto kushte, direktiva e aleatëve tanë strategjik, të cilët tashmë quhen Euroatlantik, sepse flas për struktura ushtarake, nuk flas për struktura politike, është futur që të gjithë vendet në mënyrë të integruar të fillojnë të sinkronizojnë në mënyrë të integruar bashkë me vendet e NATO-s, të fillojnë të sinkronizojnë lëvizjet e tyre dhe qëndrimin e tyre për sa i përket kësaj tipologjie lufte. E në këtë kuadër, çdo vend ndërton strategjinë e vet, që natyrisht është absolutisht në sinkron dhe e kontroluar nga mekanizmat të NATO-s. Në këtë kuadër, dhe Shqipëria si pjesëtare e NATO-s fillon të strukturoj programe, të cilat fillimisht vinë si programe politike, sepse lufta kibernetike është shumë e ndjeshme dhe përsa i përket lirive dhe drejtave të njeriut. E në këtë kuadër, integrimi i proceseve politike është i domosdoshëm, nga i shumë vendimari që do të mere në këtë kuadër, do të cënojnë dhe liri, dhe potencialisht mund të shkojnë drejt lirisë, cënimit lirisë së njeriut, që gjë që do të prodhoi artificat më teshme në luftën politike. Kur këto vendimarje mere në mënyrë kolektive nga politika, me synimin e madh që edhe Shqipëria të integrohet në të njëjtën filozofinë në një skem të mbrojtjes kibernetike të gjithë teritorit euroatlantik, në këtë moment ne mund të themi që politika jonë ka ecur në rrugën e duhur. Tani ka filluar kjo lëvizje. Çë është kjo lëvizje? Kjo lëvizje nuk është gjë tjetër veç lëvizje institucionale që të filloi, ashtu siç ne kemi Ministrinë e Mbrojtjes, që është një institucion vetvete dhe ka një mision caktuar, që është misioni i mbrojtjes ushtarake dhe integrimit në strukturat ushtarake të NATO-s, dhe në Shqipëri do të krohet një strukturë posaçme, e cila do të merret vetëm me luftën kibernetike dhe që do të jetë pjesë integrale, ta kuptojmë edhe një pjesë integrale e strukturave të mbrojtjes kibernetike të NATO-s, të shteteve ku ne jemi antar, euroatlantik ose aleatëve tan strategjik ta quajmë. Prandaj dhe kjo komision duhet parë në këtë prizmë. Duke i dhënë misionin këtij komisioni tani fillojmë. Kush janë personat dhe strukturat të cilat pengojnë këtë komision?
Dhe unë, në vënd që të merem tashmë me cënimin e lirive dhe drejtave të njeriut nga ky komision, merem me ata personat të cilët kanë ndërtu strategji për të goditur këtë strategji që po imponon alatë tanë strategjik në Shqipëri. Dhe kjo është shumë shqesuse. Janë dy komisione. Sepse ka individ. Jam te komisioni i dezinformimit. Jam te i dezinformimit. Do të shtoja edhe diçka. Komisioni i dezinformimit. Të paktën që të vijnë ngrenazhët në punë, lëvizje. Prandaj në opinionin publik, ne kësaj opozite, dhe unë tani jam i përgjegjshëm në këtë rast, e cila me ndërgjegje të plot, po i kundërvihet direktivës së NATO-s, të alatëve tanë strategjik, duhet i drejtojmë dhe t'i them mirëni përgjegjësinë kombëtare minimalisht. Nuk është çështje politike, është çështje e sigurisë kombëtare. Dhe në çështje e sigurisë kombëtare, ti mund të bësh çdo gjë për sa i përket korrupsionit, mund të ngrihesh politikisht, të bësh dhe protesta. Por kur flitet për çështje e sigurisë kombëtare, pjesë e cilës është ky komision, që është komisioni i dezinformimit, sepse thash edhe një herë, lufta dezinformuese është një nga instrumentat kryesorë me të cilën ne po ndeshemi sot në arenën e luftës globale. Këtu po zhvillohen. Po zhvillohet lufta nxehtë në Ukrainë. Por krahas luftën nxehtë në Ukrainë, pra të pastër që është me armë, lufta e ftohtë kibernetike është integruar gati në gjitha vendet e Evropës dhe është bërë rrezik kombëtar edhe për to. Dhe të gjithë vendet, alatet tona që janë pjesëtar të Komitetit Euroatlantik, të gjithë po përjashtojnë, po ndërtojnë strategjitë për t'ju përgjigjur në mënyrë institucionale si shtete, por edhe së bashku, këtij sulmi që po i bëhet nga vendet tona armike, ti themi. Dhe duke e parë në këtë formë, ky komision duhet parë me dojmos në këtë formë. Jemi në kuadrin në një ushtrie të organizuar, por që nuk lufton në këtë skemë që jemi parë në mënyrë klasike me shpata, me armë, etj. Etj. Po lufton në një teritor të padukshëm, por që ka efekte të jashtëzakonshme në çdo ambient. Pjesë e kësaj ushtrie janë dhe ata, le të themi, që nxjerrin informacione të tilla. Po ky është dezinformimi, pra, se këtë instrumenti. Po bën këtë, po bëhet nami, tituj bombastik që thithin klikime, po ndërkohë dhe rezultojnë dhe të pavërteta pastaj. Në të gjitha rastet, media operon dhe këtu flitet pastaj në përgjegjësinë që ka media. Por problemi nuk është vetëm kaq i thjeshtë sa mendojmë ne me këtë dezinformim që u bë, po e quajmë në një moment, unë nuk e quaj dezinformim, është një informacion që e media kush do e percepton, pastaj e nesër më erëzon, por nuk është kjo. Janë shumë elementë dhe unë nuk do t'i futem koridorit të dezinformimit, sepse dezinformimi i organizuar, strukturor, në kuadrin e kësaj lufte kibernetike që diskutojmë ne, është edhe sulmi që bëjnë strukturat të shqyqytër e rënjane që janë struktura rusë në Shqipëri. Mirë, me që të pyes për lajmin për cilin reagoj spaku, ishte i pavërtet, apo fakti që u hodhë për konsum publik detyroj spakun që të tërhiqej? Jo i detyroj spakun, sepse lajmi ishte që gjatë mes natës, pra gjatë gjithë natës është bërë aksioni, pra lajmi nuk ishte që do të bëhet, por që është bërë. Dhe në këtë kuadër, ky lloj lajmi, i cili ka fillu tani të luaj me autoritetin e spakut, dhe të prodhoj përgjinjështrim dhe spakut, që ka. Në drejtim spakut, strategjia për të luftuar spakun, kush është? Në mënyrë posaçme, strategjia e parë për luftu spakun është inflacioni i padive penale. Merë dhe shpirë në spak çfarë të dalë për para, deklaroj politikisht ato, edhe pa vlerë të jenë, i shpinë në spak dhe i thua, pse si hapi spaku, kjo është luftë e parë, dhe në këtë moment goditet në mënyrë figurative dhe në mënyrë publike eficienca e spakut. E dyta është të shpërndajnë gjithandej informacionet të cilat bëhet si kur dalin nga spaku, ose nga njerës të besuar spakut, ose nga burime nga spaku. Dhe e treta është lufta që bën Saliu me Ilirin, që e kanë vë përballë dhe e godasin përballë. Do të thënë, kjo është strategjia pak a shumë kundër spakut. Dhe në korridor, dhe informacioni është në kuadrin e tashuqytur burime, të cilët dalin nga spaku, dhe që natyrisht do të vazhdojnë të intensifikojnë duke prodhuar të pavërteta që dalin nga spaku, vetëm e vetëm për të goditur përfundimisht seriozitetin me cilin punon spaku. Sepse që sot ne mund ta debatojmë, por që sot fillon debati. Shiko, ka pak një gjithë vërtet aty. Por spaku u tremp, po a ka pat një gjithë vërtet, por kryeministri e mori, po ja futë kërë, po e mori, se i kam dëgjuar gjitha këto bërë, i mori ata spaku, tha si do të godisë Jerion Veline. Dhe në këtë moment, prodhohet imazhi për spakun, që hapë një imazhi për spakun, nuk është gjithë tjetër, dhe se një instrument i Ramës, të cilin Rama me litarët e vetë, si kukullat e
Ky ka qenë qëllimi, le të themi fundor. Ndër të tjerat. Që krijohet ky perceptim tek publiku që do konsumojë atë informacion. Atëre perceptimi te publiku nëpërmjet informacionit për SPAK-un është të humbasë seriozitetin e SPAK-ut dhe njëkohësisht të provojë imazhin që SPAK-u është një strukturë e cila komandohet, pra nuk është një strukturë e pavarur. Dhe unë po them në shumë biseda që un kam qenë sot, kanë thënë lajmi ishte i vërtet, sepse arrestimet janë prerë dhe janë gati për të bërë, por cënoni në rëndë Partinë Socialiste. Në këtë kuadër ka qenë ndryrja e fort e kryeministrit të Shqipërisë që blokoi vendimarrjen dhe veprimin operativ të SPAK-ut. Pra, ky lajm në vetvete, a është produkt i kësaj skeme dezinformimi, po e quaj në një moment? Fakti që u përkënjë shumë nga SPAK-u do të thotë që SPAK-u tani do fillojë të mbajë qëndrime ndaj këtyre sjelljeve të cilat dëmtojnë rënd imazhin e SPAK-ut. Në momentin e parë ne na duket si një ngjarje normale, por kur këto përsëriten prodhojnë lishmëri dhe kur prodhojnë lishmëri prodhojnë perception. Dhe kur fillon perceptimi, është e vështirë pastaj aty të ballafaqohesh me perceptimin, sepse perceptimi ngulet në kokë dhe nuk ka burnone më pastaj ta ndryshoj perceptimin. Duhen shumë instrumenta për të ndryshuar perceptimin, gjë që është e pamundur. Megjithatë, nëse mund ta shohim nga aspekti pozitiv, kjo është një gjë e mirë sepse ka shembuj për të servirur për nevojën e një komisioni dezinformimi dhe produkteve që ai do të nxjerrë që ku duhet të ndërhyj, apo jo. Në këtë moment po u futa në këtë logjik do të thotë që e bëri qëllimisht Partia Socialiste këtë njoftime ka bërë ajo që të justifikojë komisionin, nuk është kjo. Ne kemi diskutuar gati 4 muaj përpara, 5 muaj përpara. Jo, duke marrë seriozisht edhe qëllimin e ngritjes komisionit për dezinformim. Jo, në situatën ku jemi, jo vetëm lokale, po edhe rajonale, globale. Unë mund të sjell një rast, po mund të sjell me 10 raste që kanë të bëjnë dhe me politikën e jashtme të Shqipërisë, që kanë të bëjnë me veprimet operative që bëjnë strukturat tona të sigurisë kombëtare në Shqipëri, por edhe strukturat ekonomike që përsëri janë në kuadrin e sigurisë kombëtare, ku janë bërë objekt i goditjes. Tani po them, një biznesmen i madh në Shqipëri, i cili praktikisht në 20 vjet e fundit nuk ka paguar asa një gjë në shtetin shqiptar, dhe që mbahet si një nga biznesmenët më të fuqishëm në Shqipëri, në momentin kur tatimet i vajtën dhe filluan ti tregonin vendin, pra me fjali i bën zbarin llogarive dhe i kërkuan të pagonte detyrimet, me njerë ndërtoj një strategji sulmi ndaj tatimeve. Dhe kjo strategji sulmi, e cilat natyrisht mbështetej në një presion të jashtëzakonshëm që nëpërmjet instrumentave që ai kishte në dorë, që kryesisht ishin instrumenta mediatik, është një veprim që natyrisht do të jetë objekt i dispozitës tu. Sepse kjo dispozit, pra ky komision nuk ka të bëjë thjesht vetëm me sigurinë kombëtare, por ka të bëjë edhe me goditjen e elementëve të korrupsionit të organizuar dhe strukturuar mjaft mirë në mënyrë posaçme në media në Shqipëri. Dhe mediat në Shqipëri kanë mbetur vetëm tek dezinformimi sepse ka edhe pasoja të tjera, po, sjellin evazion, korrupsion etj etj. Po mbrojtje dhe sulm ndaj shtetit dhe pastaj fitimi benefiteve, domethënë janë të gjitha këto instrumenta, por unë nuk duhet të qëndroj këtyre sepse më tepër dhe më e rëndësishme për këtë komision për mua është elementi i sigurisë kombëtare që ka të bëjë me integrimin e kësaj skeme të organizimit të Shqipërisë në luftë kundër goditjes kibernetike dhe goditjes në këtë korridor, që është korridor në eter, i themi dhe, me bashkimin evropian dhe në mënyrë posaçme me strukturat e NATO-s. Dhe vazhdoj të insistoj që këtë komision ta kundërshtosh, do të thotë që ti në mënyrë të dukshme të dalësh kundër politikave të luftës të NATO-s. Deri tani kemi parë që kemi dalë kundër Amerikës, deri tani kemi parë që kemi dalë kundër Shtetit Bashkuara të Evropës, deri tani kemi parë që kemi dalë kundër Anglisë. Ky është rast tipik se si ne nëpërmjet një strukture politike po i kundërpërgjigjemi vendimarrjes, e cila është vendimarrje ushtarake e NATO-s. Dhe kjo duhet parë në këtë prizëm. Prandaj në këtë kuadër un i bëj thirrje të njerëzve të përgjeshëm të opozitës të integrojnë sa më shpejt, sepse në përmjet integrimit, jo vetëm do të jenë pjesë e bashkuar e një lëvizje mbarkomtare për të integruar strukturat tona të sigurisë kombëtare me ato të NATO-s, por mbi të gjitha do të jenë edhe një mbrojtëse e drejtave të njerëzit në këto komisione, të cilat si rregull do të përfundojnë edhe me legjislacion. Dhe në çfarë do shihim me vëmendje sot e Rama tha, erdhën, nuk erdhën, ne procesin ta kryejmë. Pse?
Do të atërujim sepse këto nuk janë lëvizje të Ramës. Rama thjesht po ekzekuton kërkesën që po bën Bashkimi Evropian dhe që po bëjnë NATO. I paraprive skaletës dhe radhës tonë të informacioneve që do të përcjellim, unë të falenderoj. Ndërkohë, për atë që Meçi po thoshte pak në fund, është Komisioni i Antikorrupsion, i njohur dhe si Komisioni i Reformave, ai ku ka folur kryeministri në një tjetër dalje të tij sot.